Familjet që janë larguar nga pallati i dëmtuar nga tërmeti 2019 në lagjen e re të Bulqizës deklarojnë se prej 7 vitesh janë lënë në mëshirë të fatit. Banorët i kanë shpërngulur pushteti vendor duke ju prerë ujin e pijshëm dhe energjinë elektrike dhe aktualisht jetojnë në mënyra të ndryshme me qera dhe trajtohen me bonusin e qeras, por kjo sipas banorëve nuk është zgjidhje. Qazim Topi thotë se gjithë këtyre viteve janë përplasur në dyert e institucioneve, por nuk kanë marrë asnjë zgjidhje të qëndrueshme. Qazimi tregon se për këtë kanë takuar edhe 3 drejtuesit politik të qarku Dibër, por as ata nuk kanë dhënë zgjidhje. Banorët e kanë të pamundur të rikthehen për të jetuar në pallatin e dëmtuar nga tërmeti, ndërsa hyrja e këtij pallati është kthyer në stre për lopët që duan të ikin vapës. Banorët tonë në katën e 4 ka mbi 10 vjet aca, 14 vjet që banoj këtu. Dhe këto kohët e fundit erdhi si përfundim ju la tërmetit kjo punë këtu, edhe bashkia mori mosa në nxorri. Në nxorri, në preu ujt, në preu dritat, dhe në nxorri. Arsyeja se ku ishte, kus ishte, deri sot kemi bërë gjitha ato shkresa, kemi bërë gjitha ato takime, me kretarin e bashkisë, me kretarin qetërish përpara, dhe akoma zgjidhje nuk kemi zgjedhur. Kemi takuar Blendi Goxhën, kemi takuar Blendi Klosin dhe në fund fare kemi takuar Ulcimanën. I fundit Ulcimania. Dhe akoma nuk kemi gjetë asnjë zgjidhje nga ana e qeverisë. Sepse s'kemi zgjedhje. Sepse bashkia nuk kërkon gjë, po kërkoi gjë në zdim, në nxorrën, edhe arsyeën nuk e dim pse. Ka shkuar bonus. Çfarë po më duhet bonusi mua? Shpia po të jashtë përdorimit këtu. Këtë rrobat gjithë, i kemi rrobat mrena. Të gjithë që kam une, i kanë të gjithë mrena se s'kemi ku të qenë. Atje që kemi shku, me qera, ato kanë rrobat e veta. Dhe nuk kemi pse të qemë në atje. Atje rrimë si me një ferrat. Sepse po e prishë e thot, dhe paguish prap ata atje. Kërë që nuk e dim, shteti s'ka mora si lloj mase. Shkojmë atje, nuk janë regjistru këtu, s'janë regjistru aty. Tash arsyeja është, a e boni tërmeti këtë punë, e boni bashkia për probleme tjera të vetat, nuk e dim se si erdhi, si u bë. Ne në nxorrën jashtë, prej ujit e prej dritat, edhe akoma zgjidhje nuk kemi zgjedhur. O bloku pallati, po, duhet ishte komisioni. Ora, që kjo hyrje, bo 6 milion. Po 20 milion ose 50 milion, ti vehin një çmim të një gjahe, do të shë thonë, po dole 14 milion, 15 milion. Po si bo 15 milion gjithë kjo hyrje këtu, gjithë ato, po t'lu truni, ti truni fare. Po të shte, e kemi bo një carrjeta që poshtë, sa mas me hen njerëzit, sa heshin njerëzit, duke pajt drogë këtu në për shkallë, në për dreqë, në për kiamet. Në ishim ato ati. E ne vumë carrjeta ati, që mos hinë njerëzit mrena ata. Për shë në hinë dhe vjedhin, që të bërë? O pallat pa njëri ti këtu. S'ka njëri, me shkull në kërë. E vjedhin, që të bërë? Po në baktia, baktia rrinë shkallë, nëse të rrinë njerëzit, rrinë baktia të në shkallë. Janë 13 familje që kanë mbetur në mëshirë të fatit pasi më parë jetonin në këtë pallat. Ato janë në pritje prej 7 vitesh, ndërsa ende nuk e dinë se çfarë do të bëhet me ta.